Gjeneralkoloneli Rus Mikhail Mizintsev, ndryshe Kasapi Mariupolit, për rolin e tij në luftën e Ukrainës, është shkarkuar nga posti i zëvendësimit për mbrojtje. Mizintsev orkestroi rrethimin e Mariupolit në jug të Ukrainës në muajt të parë të luftës së vitit të kaluar. Në shtator e emërua zëvendësministrit si mbrojtës i ngarkuar për logjistikën dhe furnizimet. Kur BE-ja sanksionoi atë në qershor të vitit të kaluar, ata thanë se ai ishte përgjegjës për rrethimin njerëzor të Mariupolit. Raportet që treguan për shkarkimin e tij nuk treguan se cila ishte arsyeja.